Shikues të alert, mirëmbrëma, përshëndetje nga ekrani i News 24. Do të flasim sot për mjedisin dhe në fakt ndodhemi mes dy datave, mes 5 qershorit, cila është dita botërore e mjedisit, e caktuar që në vitin 1972 nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, dhe pak ditë pas ditës ndërkombëtare të biodiversitetit, e cili ishte 22 maj, e vendosur kjo që në vitin 1992, pra data e miratimit konventës së diversitetit biologjik. Do të flasim sot për situatën në Shqipëri, se si është mjedisi. Mjedisi në fakt fjalë e madhe, gjithë përfshirë, se po të ndalim në problematika caktuar ose atë që janë shqetësimi kryesor për shqiptarë, për qytetarë shqiptarë në gjitha aspektet e mundshme. Për diskutuar për këtë sot, kam zotin Sazan Guri në studio, është ambientalist, qytetar i përgjegjshëm dhe autor i emisionit Rënjët Tona në televizionin Panorama, kënaqësi që ju kanë në studio. Zonja Emirjeta Adhami është eksperte ujras dhe ndryshimesh klimatike pranë Institutit për ruajtjen e natyrës në Shqipëri ose e njohur ndryshe INCA. Mirë se vini në alert. Në Skype kam zotin Lavdosh Ferruni, m'fali, ambientalist dhe kryetar i shoqatës për bujqësinë organike. Zoti Ferruni, përshëndetje. Mirëmbrëma. Për shkak të angazhimeve ju u desh të shkonit në Vlorë sot në fakt, sepse ka qenë planifikuar në studio, gjithsesi për ne njësoj është dhe është gjithmonë kënaqësi. Okay. Nga Vlora po flasim. Nuk ju dëgjova, m'fal. Jam në Vlorë, kështu që po flas, ndoshta mund të kemi një problem të vogël në komunikim, po jam në Vlorë, besoj që mund të shkoj mirë. Jo, deri tani është shumë mirë, të paktën fillimi. Do vi sërish tek ju, megjithatë mikrofoni juaj është hapur për çfarë do ndërhyrje që të dëshironi të bëni gjatë bisedës me kolegët dhe miqtë tuaj njëkohësisht. Okej. Okay. Faleminderit. Zoti Guri, para se tani pak me pyetën, në fakt më thatë... Po, patjetër, por do t'ju pyesa për çështjen e kërkesave, më duk interesante, që i keni kërkuar sot, në Mosgaboj, Presidentit Republikës, pra ishte po them e freskët dhe Ministres Turizmit dhe Mjedisit, një letër për një bashkëpunim çështje fëmijësh. Çfarë ishte konkretisht? Kjo është vazhda e gjithë aktiviteteve që neve kemi bërë më datën 5 qershor, që kur janë themeluar organizmat mjedisore, për shembull mbaj mend nga 2002 e këtej, që çdo vit ne kemi vajtur ose presidenti i Republikës ose ke ministri i mjedisit, që quhesh në atë kohë, ku përkujtohet një ditë që është dita ndërkombëtare, 5 qershori, për shkak se diku 150-180 vjet më përpara, komuniteti indian i ka dërguar një letër pikërisht presidentit të asaj kohe të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, Abraham Lincolnit, me një faqe ku përshkruan atë si një artim i nivelit kërkus se si të ruhet dhe të mbrohet natyra, toka, mjedisi. Dhe gjo fjalë aty, gjo gërë me asaj letre, është aq e shuar në mendim në atë që quhet niveli lartë i të arsyetuarit për mbrojtjen e tokës, dhe me këtë rast, 5 qershori, kjo letër i dërgohet, po këtë ditë i dërgohet gjithë presidentëve të shteteve të botës, në mënyrë që ata me anë të këtij takimi, diku fëmijë, diku ambientalista, diku qytetar, ata shprehin mesazhin për të marrë përsipër në këtë ditë agjërimi, që është 5 qershori, se kjo është 5 qershori, kujton që çfarë është bërë një vit përpara dhe çfarë ti mesazhesh apo premtime jep për ta mbrojtur këtë tokë natyrë mjedis. Dhe kjo është një qëllim që me presidentin e Republikës në çdo shtet botës ndodh kjo, në 192 shtete të botës. Dhe ose dhe me ministrin e mjedisit apo ministrin jepet ky lloj atakimi ku fëmijë, qytetar, inxhinier, ne e kemi pasur zakonin që çojmë dy letra. Një është letra e kënga e tokës, toka nëna e pa themeltundur, që na ushqen të gjithëve, është kënga e Pellasve. Unë e kam gjetur në Leipzig në vitin 1780, ku atëherë kur përkthehesh në original Iliada, dhe e ka në fund të Iliadës shoqërohet me këtë këngë. Dhe është këngë shumë e bukur, që nëna na ushqen të gjithëve, pa themeltundur, tokë e tjerë. Dhe letra e dytë është kjo e indianëve. Dhe në këto në një kornizë i quhet presidentit dhe ministres, një presidenti, një ministrit, apo ministres në këtë rast, dhe kjo është kërkesa. Që ta janë, pavarësisht se është shumë vonë, por ajo 5 minuta ceremonie është, ku ti jep shkak presidentit dhe ministrit që të mbaj një qëndrim, apo të bëj një premtim, apo të mbaj një angazhim të caktuar për atë që ka ndodhur, po edhe për atë që mund të ndodhë. Kjo është ideja. Dhe ka pasur në reagim? Jo, unë deri tash nuk kam pasur reagim.
Po, shpresoj ndoshta nesër kthej një përgjigje, por e vështirë është. Sepse kanë ca linja që duhet komunikosh në rrugë, ata nuk kthejnë përgjigje, por me që në fakt zota filloi me këtë gjë. Ditë tem ka ti që kanë takuar një person të rëndësishëm në partinë në qeveri dhe i kam thënë që para pak ditësh bile. Ishte si ishte ai, ai më përpara aty 2005-2013, ti bënte me gjakaj, shkoje ti, merrje frymë, vije prapë. Ti merrte mendime, dimande për vete dhe nxirrte mbas kur donte ai 2 muaj, 3 muaj, 5 muaj. Dhe sa ju nuk ta fishkëlleni fare burr. Juve nuk të pyesni vëlla. Juve nuk se nëse nuk do ta nis me këtë gjëra. Po meqense ishte po mund ishte data ta... 5 ditë reflektimi, po ta krahasoj me një vit më parë. A ka ndonjë ndryshim? Jo, shumë ndryshe, ka ndryshim të madh. Pozitiv apo negativ? Edhe një herë për shembull në kohën e deri në kohën pamfshit ishte e njëjta qeverisje e majt, po deri në kohën e zotit Klosi ne kishim kontakte të përhershme si Union Ekspert Medicor, po edhe shoqatat, po edhe individ caktuar, edhe të pyeste, edhe të merrte mendim, ore mund të bëni dhe si doni vet, por të pyesnin. Tani di nuk ka më. S'ka më. Nuk ka më. Puthu me Milo. Do kthehem. Ka shpreh popull. Puthu me Milo. Zonja Dhami, në fakt e nisa me Sazalin pikërisht për këtë. Ne e kemi tituluar vajtimi mjedisit. Për qenë pak të rronjë të fjallet tona. Mjedisit sigurisht është fjallë e madhe, por puna juaj e përdiqme, organizata ku punoni, projekte që drejtoni, që menaxhoni, në këndvështrimin tuaj, cilat janë ato plagat më të mëdhaja në Shqipëri të mjedisit? Tash është temë e madhe dhe sigurisht është gjithë përfshirëse, po aty ku ju e mendoni që ne si qytetarë këtij vendi, cënohemi çdo ditë, na bëhet jeta më e vështirë, etj. Së pari ju falenderoj për ftesën. Faktikisht mjedisin, sikurse e thatë, në konceptin e popullit, duket një hapësirë e pafundme. Një hapësirë në cilën gjithkush ka të drejtë të përdori, të eksploroj, të vëzhgoj dhe në fund fare pastaj edhe ta shfrytëzoj. Por ne jemi në një fazë tek e cila duhet të mendojmë çdo hap që hedhim. E them këtë sepse nëse në shekullin e 19 revolucioni teknologjik që një hop i madh i zhvillimit të njerëzimit, në atë kohë numri i popullsisë ishte pothuajse sa 2/3 e kësaj që është sot, dhe burimet natyrore ishin shumë e shumë më tepër. Kishim shumë më tepër mundësi për t'i shfrytzuar dhe për t'i përdorur në dobi të njerëzimit. Sot jemi, të themi, në limite të përdorimit të këtyre burimeve natyrore, duke nisur nga nevojat që kërkon njerëzimi për të jetuar, për plotësuar shërbime ditore që e kërkon dhe njëkohësisht për të kërkuar atë mënyrën se si mund të zhvillohet çdo ditë më shumë. E them këtë sepse vëm re që flasim për një zhvillim ekonomik të gjithë globit, jo vetëm të vendeve të zhvilluara, por edhe atyre në zhvillim. Me ato përpjekjet e tyre, por kërkojnë edhe ato që të zhvillojnë. Dhe këtë zhvillim ne e bëjmë pikërisht aty ku janë burimet natyrore, pra tek mjedisi. Por nëse deri siç e thash para revolucionit teknologjik kishim mundësira, sot jemi vërtet shumë të kufizuar në këtë hapësirën që na është dhënë. Dhe duke u nisur dhe nga ata skenarët që ne shohim çdo ditë në statistikat e ekonomisë, rritja e popullsisë kërkon gjithnjë e më tepër që këto burime të vijnë në shërbim të komuniteteve për të zhvilluar dhe për të krijuar dhe kushtet minimale të jetesës së tyre. E them këtë sepse ne gjithmonë si mjedisor, jemi quajtur opozita ose oponenca e gjithë programeve zhvillimore që bëjnë, jo vetëm qeverit, por edhe në rang global. Sepse ne nxisim gjithmonë atë kujdes, nuk duhet të... Dhe me thënë, nuk është se jemi kundër zhvillimit, që të themi jo, deri këtu mjafton, nuk duhet të vazhdojmë më tutje, për kundrazi në tani jemi me një, të themi, arma koma dhe më të fuqishme, pasi ne kemi arritur të paktën si mjedisor në këtë 10-vjeçarin e fundit të krijojmë atë që quajmë vlerësimin ekonomik të dëmit që ndodhet nga zhvillimi që ndodh i projekteve apo programeve të ndryshme. Pse e them këtë? Sepse sot ne vlerësojmë cilat janë shërbimet që biodiversiteti, ekosistemet e ndryshme në të gjithë globin i ofrojnë njerëzimit. Dhe këto shërbime ne tani kemi mundësin t'i vlerësojmë nga ana ekonomike, dhe duke i vlerësuar nga ana ekonomike në mund të bëjmë dhe balancën
është e mirë që të zhvillohet ky projekt, pra impakti që do t'japi në mjedis ka një vlerë e cila nuk është e konsiderushme, por që mund të rikuperohet përmes disa masave. Apo ky projekt ka një vlerë shumë të madhe të impaktit, që do të thotë është më mirë të mos e zhvillojmë, të mos e bëjmë, se sa të ndikojmë tek mjedisi dhe ta tjetërsojmë atë në mënyrë të paksishme. Duke humbur, jo vetëm burimet natyrore, por njëkohësisht edhe atë çfarë ne konkretisht mund t'i ofrojmë si shërbim komunitetit. Okay. Sot jemi në këtë situatë. Pra po luftojnë, të themi, mjedisorët me armën e vlerësimit ekonomik. Vetëm kjo ju ka mjetë për momentin. Kjo është detyra e parë, jo në tani. Zoti Ferruni, me ju duat bisedoj diçka, sepse në fakt ju jeni sonte në alert, në Skype, ndërko jeni nisur për Vlorë, sepse si pas jush gjiri Vlorës është gjithkohë në alert. Pse e para kjo dhe e dyta pastaj nëse ke diçka për shtuar në lidhje me pyetjen e parë për ato problematikat kryesore sot të mjedisit në Shqipëri? Faleminderit për këtë lidhje interesante që bët me programin edhe me këtë alert që ka realisht gjiri Vlorës. Në fakt, nuk është një alert që është vetëm sot, në fakt, sot po të shfaqet në sa dimensione vërtet të frikshme, por është një alert që ka qenë 20 vite më përpara. Ju mund të mbani mend planet e mëdha për instalimin e industrive fosile në gjirin e Vlorës, me naftësielës, me tece, kështu me radhë. Dhe sot jemi në një situatë që po ripërsëritet kjo ambicie e këtyre kompanive të naftës, kompanive fosile, të cilat janë të frustruara për një arsye të madhore që ka të bëjë me ndryshimet klimatike në shkallë globale dhe presionet që ka Kombet e Bashkuara, shkenca, paneli shkencëtarëve për çështjen e ndryshimit klimatik. Dhe ajo që po ndodh është që këto kompani gjejnë disa qeveri të dobta, do thoshe unë, apo servile, mund të thoshe një fjalë tjetër, që ato të instalojnë kapacitetet e tyre në këto territore në mënyrë që të fitojnë, të vazhdojnë të maksimalizojnë fitimet e tyre, që dihet që janë të jashtëzakonshme, dhe ku gjejmë vendet të tilla si rasti i Shqipërisë, ato janë të gatshme për të hyrë, dhe qeveria, fatkeqësisht edhe qeveria jonë është e gatshme për t'i mirëpritur. Po ndërkohë, janë dy elementë shumë të rëndësishëm që afektojnë në rastin tonë çështjen e klimës si faktor, element kryesor. Pra, ndërkohë, kur ne kemi detyrime, kolegët e mi e dinë aty që Shqipëria ka nënshkruar marrëveshjen e Parisit në 2015, që ne duhet të reduktojmë emetimet e gazit karbonik në kuadrin e marrëveshjes globale, që ka të bëjë me një çështje jashtëzakonshme madhore për mbijetesën e planetit, mos e shkojmë në atë momentin e rritjes të temperaturës 1.5 gradë Celsius, mbi 1.5 gradë, që është një situatë e pakthyeshme në kuptimin e jetes në këtë planet, se nuk ka, e tha dhe e mirjet aty, nuk ka një planet B, ky është planet i vetëm që njef në këtë kosmos, si njifet që është një planet i gjallë. Dhe në këtë kontekst, ne duhet të jemi kujdesshëm për të respektuar këto marrëveshje globale, dhe madje, unë përmenda 2015-ën, po ndërkohë në Glasgow është marrë prapë një angazhim për çështjen e reduktimit të emetimeve të CO2-shit në 20.9%. Dhe ndërkohë, ajo që po ndodh, kemi këto parasysh të tecet lundruese aty, vetëm këto që janë në sektor do të vijnë në punë, inshallah jo, ato do të arrisin emetimet e gazit karbonik me 13%. Është pikërisht kjo e shkruar në vlerësimin e ndikimit në mjedis. Dhe të rritet, domethënë këto emetime në këtë kohë ku gjithë bota synon për reduktimin, ne t'i rrisim ato, është thjesht një gjë e papranueshme. Por nuk është vetëm kjo. Madje aty parashikohet të instalohen pikërisht në gjithë Vlorës, dhe unë prandaj jam këtu sot për të ngritur një çik ndërgjegjësimin e opinionit në ndërmjet qytetarëve të Vlorës, që të shohin me shumë kujdes, domethënë, madje unë jam kategorik në kuptimin që
Nuk është koha më e fosileve, tani janë energji diellore, energji erës. Madje kjo është edhe në ligjin shqiptar dhe ky është problemi madh për arsye se ne kemi të miratuar në 2021 një plan kombëtar të energjisë dhe të klimës, ku thuhet që Shqipëria mundet në aspekt energjetik vetëm të kujdeset për instalimin e energjive të rinovueshme, të diellit dhe të erës. Dhe ne po shkojmë në drejtim të kundërt. Kështu që në këtë kontekst ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm, pra ne nuk duhet ta lejojmë si shoqëri civile qeverinë të ikë në drejtim të paditur, siç po ndodh tani. Pra duhet të reaguar opinioni publik, media. Unë jam shumë i kënaqur sot që po diskutojmë për këtë çështje, se nuk mund të diskutohet pafund vetëm për partitë politike kështu më radh, por duhet të ketë edhe diskutime të kësaj natyre në mënyrë që njerëzit të informohen se janë totalisht pa informuar. Edhe në Vlorë për shembull janë pa informuar, madje në kohën e fushatës unë vura re që çuditërisht asnjë nga kandidatët për kryetar bashkie nuk e përmendi fare sikur ishte një gjë totalisht inexistente, që kjo që po bëhet këtu, ndërkohë kur flitet për një investim me përmasa gigante që do të instalohet industri fosile aty, pra më konkretisht një terminal gazi që do trajtoj 5 miliard metra kub gaz, pra një emetim i jashtëzakonshëm i gazeve serë, pra i infrastrukturës në drejtim të, pra që do furnizohet gjithë Ballkani nëpërmjet pikës Vlorës e kështu me radhë. Dhe tashmë që jemi në sezon turistik, a imagjinoni tani për shembull që të ndizin ato të djegin 600 ton naftë në ditë të tecet plundruese që janë aty. Pra janë ca vendime të çmendura. Ato tecet duket se nuk do të ndizin ndonjëherë, vetëm ne po paguajmë qiranën e tyre. Është tjetër tecë. Eksakt, pra. Vetëm tecet plundruese. Nuk do të rrit fare ato çështje 94.000 euro në çdo ditë që paguajmë, po imagjino. Sigur këto para të investoheshin për energji të rinovueshme, se çfarë do ishte Shqipëria, do ishte një model i jashtëzakonshëm, domethënë me këto pasuri që të mëdha që ka, jo vetëm pasuri hidrike, por edhe pasuri që vjen nga energjia diellore, në kuptimin që ndriçimi diellor në Shqipëri, e din kolegët, është mbi 300 ditëve me diell në Shqipëri dhe nuk po ne jemi 0% të energjisë diellore që është në bilancin e energjisë në Shqipëri. Dhe në këtë kontekst, domethënë ne jemi kontrapedal, domethënë nuk e di, qeveria me këto vendime është jashtë çdo linje. Dhe unë mendoj që duhet të ketë një reagim për këtë gjë. Unë falenderoj dhe jeni emisionin tuaj që edhe pse nuk është në fokusin kryesor të këtij emisioni, po alerti është, do më thënë, qështje e midisit edhe konkretisht. Përpiqem të bëj tema që të nga shëtësoj gjithve ne, në faktë, si konsumatorës, si qytetarës. Po, pa tjetër. Po, jo, të falenderoj thash për fjalën, ndërkohë që gjithmonë përpiqem të zhvilloj tema që janë interes të konsumatorëve, qytetarëve, pa çështje, pa politikë, pa asgjë tjetër brenda. Po, natyrisht unë nuk kam asnjë vëmendje për të trajtuar çështje politike. Jo, nuk e thash për këtë. Nuk më intereson fare, për arsye se kjo që përmenda unë nuk ka të bëjë me as me 2023-n, as me 2025-n. Ktu është fjala për një veprimtari ekonomike që zgjat për 30 apo 40 vjet, ku brezi jon, nuk e di, shala jemi gjallë, po ne natyrisht kemi dhe përgjegjësim për brezat e ashëm, dhe ky s'ka lidhje fare me çështjen e politikës, po me politikat ekonomike që duhet të jenë dashamirëse me mjedisin, pa dyshim që ka. Jo, ndoshta e keq kuptuat. Ajo çfarë thash unë është që në alert përpiqen të trajtoj gjithmonë tema të ndjeshme që nuk lidhen, janë jashtë politikës. Se të ftuarit sigurisht do bëjnë politikat e tyre, nuk ka si problem për mua, por profili i programit është i tillë që nuk është program politik, kjo ishte ideja. Ka zoti Guri diçka për të shtuar? Unë po i nis nga kjo plotësimi, ose që tuaj është, nuk kemi të ndarë me mendimet që la zoti kolegu i mi dashur, zoti Ferunej.
por ajo që për qytetarë shqiptar, Glasgow, konferenca, Kopenhageni, Parisi, shtimi i CO2-shit, paksimi, nuk janë ndjerë shumë. Jo shqiptarëve, por në përgjithësi gjithë miletit në botë. Ndërsa, kur ti e koncepton mjedisin si një çështje që lidhet tok, uj, ajër, nga vetë fjala mjedis, ajo mjedisnesh. Dhe ti kur e përkthen këtë ndikim, këtë ndotje, edhe e barazon me shëndetin njerëzor, atëherë njeriu mund ta bëri mendjen në lëvizje. Dhe Shqipëria, me drejt ky citim që ju keni bërë, vajtim, ose ofsham e mjedis, akoma më është me të vërtetë që Shqipëria mbas 32 vjetëve që diku deri në vitet e diktaturës edhe kishte problematika po që nuk thuheshin, ndërkohë që ne në këto vitet e fundit jemi ose në vend ose mbrapa. Në kuptimin që e cekur zoti lavdosh, që të mendosh që në gjiun e Vlorës, ku ne e fituam një betejë, u duk se kur argumentua që gjiu i Vlorës nuk mundet kur pa ta krahasosh me Bregdetin mbi fjala të Porto Romanës, nuk krahasohet kur gjiu i Vlorës për një aksident që mund të ketë një lëvizje, që në 1000 lëvizje anije aty kanë 3 aksidente, është 3 për 1000 aksidenti, është llogaritur në gjithë botën historikisht në aktivitetin e anijeve, detar, faleminderit. Dhe në këto kushte, atë këta duan të sjellin dy generator. Joja, unë e quaj generator, ata e quajnë tece lëviz, ato janë thjesht generator të mëdhenj. Kur ne poshtëm idenë që teci me ato filtra për katës edhe nuk ishte i blefshëm në gjiun e Vlorës, imagjinohet generatorin që nuk ka filtra, që është lëvizës, që ndotë pa fund dhe kjo dalje, kjo ndotje, kërkon relativisht shumë kohë për të dalë nga ky gji i mbyllur që është karburimi i Sazani. Pra nuk e meriton Vlora, as turizmi, as bashkëtesa si dele me ujkun e këtyre dy gjeneratorëve. Atëherë e thanë ti, e tha zoti Perunaj, edhe unë pas apo e ceka. Dim këtë tjerat. Ti ke akoma sot, ke nëna thuhet që dy iteratorë, tre bile, Fieri, Elbasani dhe po unë kam vizituar dhe i kam parë me një ekspertizë ndoshta edhe të theluar, ku ka marrë me dronë, me anti i kompanije, ka marrë në dronë qështë Elbasani, qështë Shara, por ne na thonë që këto janë landfilde, po janë akoma landfilde, janë dampa, janë vëndhelje, si Elbasani, si Shara, janë thjesht vëndhelje, pra aqë ko sa nuk mbulohen plerat, pra aqë ko sa nuk trajtohen gazrat që dalin nga këto landfilde, fjalë anglisht, një gjermofologji që mbushen me plera dhe formohen një dinamik të caktuar, por nuk është e kontrolluar ekologjikisht, as inxhinierikisht, si Elbasani, si Fieri, si Tirana, sepse nuk kontrollohet gazi, nuk mbulohet nga sipër dhe nuk kontrollohen apo menaxhohen urat që dalin nga poshtë. Të treja këto Elbasan, Shar edhe Fier, të pak të treja që kanë incinerator, që është metoda e fundit e zgjidhjes, më vjen bile është edhe për ta ardhur këtij. Si ka mundësi më vëllai? Që lavdosh që ta që nuk merr me politikë, ose nuk do bëj, po gjë që është politikë. Gjithçka është politikë. Fakti që televizionet e tjera, emisionet e tjera, trasin njërës, janë njërës caktuar, 3, 4, 5 media, a i flet edhe për gra, flet edhe për incinerator, flet edhe për mbetje, dhe neve gjithë kjo profesion, 22 vjetë të investuar, brenda mjedisit, sidomos në çështje menaxhimit mbetjeve, ne, jo se nuk kemi thirrur ne, por nuk është marrë kur një mendim pse ndodhi korrupsioni politik, për shkak se ndodhi korrupsioni teknologjik i pari pra. U përmbysën dy projekte të mëdha nga 3 milion, 6 milion euro që u bën ligjet e mjedisit, u kthyen parafora me ligje europiane dhe ajo që ishte incineratori ishte teknologjia e djegjes e fundit, u kthye para. Dhe ligji i menaxhimit mbetjeve 2011-s u anashkalua ose u transformua në ligj 2018-s ku i paraprin qeveria shqiptare, pra ja që është politik, i parapriu që si të vëri metodën e fundit, a vëri metodën parë. Dhe metodat e para o ti djegi, o ti zhdukur, ta zëmë riciklimi, ripërdorimi, kompostimi plerave, nuk ka, si ka mundësime që në Vjenë ose në Austri, janë 8 milion banorë, janë 2000 kompani riciklimi, që i bje që ne do të kishim me proporcion popullsie, do të kishim të pakti 600 kompani riciklimi, ripërdorimi, apo kompostimi. Nuk kemi edhe një dy që ishin njëra u dojtë, njëra u mbyllë, edhe s'kemi asnjë. Pra, si mundet që kjo mbetje e plerave, që quhet plerë, që është e gatshme
për prodhuar një lëndë, një energji të re, ta zonë plastika, po dhonë një, s'ka nevojë të përdorësh naftë, po plastikën e kthejmë në naftë, ose e ripërdorë prapë, ose letra, ose kartoni, si mund ta marrësh letrën ti akoma sot, turp i madh, ky, çka quhet ky, ky i kryetari i bashkisë. Dhe ky e merr letrën, e përzihen me kartonin, e përzihen me kanaçen, e përzihen me ndotjet dhe e çon gjoja në sharr, gjoja e ndan atje, por ndërkohë kartoni i merr nga jashtë, sepse nuk ka interes një fabrikë riciklimi e letrës së kartonit të marrë atë që është e vendit, sepse ky e ndot që në burim, ndërkohë që e bëri qytetarin ta ndante pler mbetjet i ndante në 6 kazan, i merr të toptan për të thënë që populli shqiptar nuk di si popujt e tjerë ndajnë të ndajnë mbetjet. Nuk kujtë jeni kemi ndarë, deri në vitin 90 ne jemi rritur duke klasifikuar mbetjet. Sigurisht mungonte një nga këto rrymat që janë sot, ta zëm plastik atëre mungonte, por ne e ndalim çelçi letrën ke gjakici, ke xhallazi, që është letra merë fletore, që është shisha e qumçit merë letë librave, që është plerat dinte ai të pshira ato shej, merë qorë për kompostim në yret beratit. Sot, pse nuk bëhen për? Si ka mundësi që këto, pra, kjo është, jo në përdëshirua, për është e tupshme, që me përparimin e ligjeve, me përparimin e ekspertëve, me përparimin e kohës, dhe ti në vëndë dhe në mbrapa, dhe i bje e shumë mbrapa, dhe është e dhimë të dhëtë, si punë e sajtë, të ledhe radhë dhe kolegës, janë shumë që janë mundi cekin dhe i fundë emisionit. Tek zonja Adhami do vi pas reklamave, sepse më duhet të shkojnë në publicitet, më kërkon regjia, spotet publicitare, kthehemi pas pak në studio. Jemi kthyer në alert në këtë pjesë të dytë dhe siç e anoncova në fakt para reklamave me zonjën Adhami, një studim i publikuar në vitin 2020, fakt po citoj Citizens Channel që e kanë publikuar në Shqipëri, 23% e vdekjeve në Shqipëri kanë si arsye faktorët mjedisorë që lidhen me ndotjen e ajrit, zhurmën, kimikatët dhe mungesën e hapësirave gjelbra. Studimi është publikuar nga Agjencia Europiane e Mjedisit dhe nxjerr pas se Shqipëria është në vendin e parë në Evropë dhe në vendin e dytë, pastaj Bosnia e Hercegovina me 27% të vdekjeve, po 23% Shqipëria. A është shifra alarmante dhe a tregon kjo vërtet problematikën tonë që kemi? Zoti Guri, sigurisht edhe Ferruni janë gjithmonë e lidhin edhe këtë me vdekjet, jo, edhe ushqimin e lidhin shumë, por situata në tërsi, a është alarmante? Ndoshta ka studime më të reja që nuk i kam parë, por ky është i fundit paktën që gjeta unë 2020-s. Faktikisht ato duhet të referohemi te burimit nga vijnë këto të dhëna në sensin që të kuptojmë se sa është e sakt vlera që është dhënë, pra monitorimi, si është bërë dhe kush ka qenë ai që e ka raportuar. Megjithatë nuk dua t'i hyj kësaj, vlera Citizens Channel e ka raportuar, kurse referuar është tek Agjencia Europiane e Mjedisit. Në fakt kishte edhe linket të materialit original, po sigurisht si printova sepse. E kuptoj. Vlera është alarmante faktikisht, por ajo që është e rëndësishme është që sa jemi të ndërgjegjshëm ne për të kuptuar se sa vlerë ka kjo shifër që ju përmendët. E para njerë, vetë jeta dinamika që ne kemi është diçka e cila nuk shmanget në sensin e logikës, përdorimi makinës, për transport, autobuzi, pra transporti publik, ka vlerën e vetë, pavarësisht se janë bërë përpjekje, sidomos domethënë jo vetëm private, po edhe nga ana e bashkive për të nxitur këtë pjesën e uljes së emetimeve nga transporti. Përsëri jemi ende shumë larg asaj vlere për vetë faktin sepse makinat që ne përdorim nuk janë të gjeneratës së fundit. Pra, nuk janë komfort atyre kërkesave që ka BE-ja ndaj motorëve, karburanteve që përdorim, pra cilësisë së karburantit që ne përdorim dhe për më tepër pastaj kontrollit të emetimeve. Pavarësisht se të gjitha kalojnë në atë kontrollin fizik të makinave dhe ndoshta mund të jenë vlerat e lejuara, përsëri nuk mund të pretendojmë që jemi 100% të sigurt që emetimet nga transporti janë konform të themi rregullave apo limiteve që janë të dhëna në jo vetëm në direktivën e BE-s për ndotjen e ajrit, por edhe në legjislacionin shqiptar. Sepse ne faktikisht e kemi konvertuar këtë direktivë të BE-s në legjislacionin ton duke dhënë limitet se sa duhet jenë normat e cilësisë së ajrit. Nga ana tjetër, kuptohet edhe zhurmat janë një nga efektet që ndikojnë në shëndetin e njeriut, duke menduar që kemi shumë ndërtime, zhurma e makinerive që punojnë apo e trepanëve,
me gjitha zhbyre, të themi, arsenali makinerish që përdoret edhe thjesht për të ndërtuar një pallat apo një godin. Dhe përveç asaj më tepër, ne përdorim shumë të themi kimikatet. Kimikatet nuk duhet nënkuptuar vetëm tek pjesa e bujqisë. Sepse normalisht aty është impakti më i madh. Sa kone ende jemi me atë urinë, po e them në thojza, urinë e përdorimit të bujqisë intensive për të plotësuar nevojat, duhet mendojmë nga ana tjetër që përdorimi i kimikateve për ta arritur atë prodhim sa më shpejt dhe me cilësinë që ne duam, nuk është gjë tjetër veç se një ndotje e mjedisit, e cila fillon me tokën dhe pastaj vazhdon me ujin edhe ndoshta edhe tek ajri. Pra, janë elemente të cilat duhen monitoruar në mënyrë të vazhdueshme dhe të jepen, të themi, ato rekomandimet, por me idenë që duhen zbatuar. Jo thjesht për të dhënë ca rreshta që i shkojnë, të themi, institucioneve përgjegjëse dhe ato mbeten thjesht në letër. Dua ta cilësoj këtë sepse mbrojtja e mjedisit dhe zhvillimi i ekonomisë nuk bëhen vetë. Nuk janë me atë dëshirën e secilit që ne duhet ta mbrojmë mjedisin se duhet të jetë i pastër është për ne. Jo. Nëse ne të gjithë ndërgjegjësohemi së pari që ne jemi pjesë e këtij mjedisi dhe sado i vogël kontributi ynë të jetë në të themi mos përdorimin e kësaj plastikës apo në përdorimin, riciklimin, ripërdorimin, riparimin e gjërave të cilat ne mendojmë se mund t'i eliminojmë për t'i hedhur ashtu si që lasë Zizazan në koshin e plerave, ne do kemi një impakt shumë më të vogël, jo vetëm në cilësinë e ajrit, sepse nga djegja apo nga dekompozimi i gjithë këtyre mbetjeve çlirohen ato që quhen gazet e dëmshme, dhe për më tepër janë gazet të cilat ndikojnë pastaj edhe tek klima, se hyn tek gazet serë, por ndikojmë njëkohësisht edhe tek cilësia e ujit, sepse sa më shumë kimikate ne të përdorim në tokë, të gjitha këto kimikate me rreshjet që bien tek uji na shkojnë tek burimet natyrore, ujore, të cilat më pas pastaj janë burime për të përdorur për ujë të pishëm apo dhe për të themi kanalet të tjera të ekonomisë, siç mund të jetë industria, përpunimi ushqimor apo edhe deri tek përdorimi shtëpiak. Janë shumë elemente të cilat ndikojnë nëse ne si qytetar nuk ndërgjegjësohemi së pari vetë dhe pastaj të ndërgjegjësojmë të gjithë komunitetin që kemi rreth rrotull që duhen të sillemi shumë ndryshe ndaj mjedisit. Por, si që thash, ne nuk mund të luftojmë vetëm ne mjedisorët të jemi ata që identifikojmë, nxjerrim problematikën, e shtrojmë atë në tavolinë në tryezat e diskutimit dhe në fund fare mbetemi ne të themi ajo opozita e keqe, që nuk jemi për zhvillimin apo kërkojmë të stopojmë gjërat. Jo, ne japim dhe zgjidhjet, ne jemi dhe ata të cilët ofrojmë ekspertizën tonë për ta çuar drejt zgjidhjes apo për ta adresuar drejtësi në mënyrë të drejtë dhe korrekte problemin tek institucioni apo tek personat përgjegjës. Por ajo që ne vëmë re është mos reagimi nga ana e kundërt, pra mos bashkëpunimi. Na quajnë opozitë dhe na lënë aty. Nuk na marrin mendimin ose të paktën të kuptojnë që ne jemi bashkëpunëtor, nuk jemi njerëzit të cilët duam të stopojmë çdo gjë. Thjesht me idenë të mbrojmë mjedisin. Sazan, të lutem shkurtimisht sepse do shkoj te lavdoshi. Nga që zakonisht të ftuarit në Skype duken më të përsekutuar kur nuk ja fjalën. Kështu që e kërkove po. Jo, më thuaj, pa problem. Shkoj te lavdoshi. Ku ka qenë në studio një herë kam folur nga Skype. Po s'ka qenë me mua. Po s'ka çansi, ai nuk ka lejuar. Po shko ke ai, se ai më ka ngel mua vetëm. Ai më ka ngel mua vetëm. Krau djat, krau majt, atë kam vetëm, s'ka tjerë. Mirë. Nuk e di ku i qoj qeveria të tjetë, oj futin burg, oj bleu, oj shiti, këta unë vetëm atë kam ti. Edhe ai, shpesher dhe ai, në njerë, po mua vjen çudi sot se jeni kaq sjellshëm me njëri tjetrin sa nuk i ndërhyjnë njëri tjetrin. Po ju hallashun fjalën. Zoti Ferrune, that në gjatë pjesës parë në fakt që pra për habin tuaj gjatë fushatës elektorale asnjë prej kandidatëve nuk e përmendi çështjen e situatës në Vlorë, çështjen e mjedisit. Në fakt në gjykimin tim dhe kjo është personale ku ka para të mëdha nuk reagojnë shumë. Por meqense zgjedhjet mbaruan tashmë. Me qenë se zgjedhjet mbaruan, pushteti vendor kanë përshtypjen se ka një përgjegjësi shumë të madhe.
D'akord, politikat e mdhaja i bëjnë institucionet tjera, si që janë ministrit, por pushtetit vendor ka vendimarit mdhaja, qoftë për ndërtime, qoftë për lejet e zhvillimi, qoftë për shumë qka tjetër, për qështjen e pjesëve gjelbra e tjera. Si e gjykoni ju, kryetarët e bashkive, bashkë me këshillat bashkiak, ato parlamentet e qyteteve, a duhet të ndërmarrin iniciativa për ta ndryshuar këtë situatë në Vlorë ku jeni ju sot, për cilin keni shkuar, por edhe në gjithë Shqipërinë? Padyshim, absolutisht që po. Çdo vepër që miratohet në qeveri duhet të ketë padyshim edhe një aprovim nga autoritetet lokale. Madje jo vetëm nga autoritetet lokale si bashkit në rastin konkret, po edhe nga qytetarët. Ne dhe kemi një avantaj të madh si midisor, për arsye se ne kemi një konvent që na mbron ne të drejtën tonë si qytetarë, ndryshe nga shumë çështjet e tjera, për shembull të themi çështjet të industrisë, të mbrojtjes. Ne, për çështjen e midisit ka një konvent që ne na jep të drejtën të jemi pjesë e vendimarrjes, pra ne komete Arusit është ajo, ne duhet të jemi pjesë e vendimarrjeve si shoqëri civile. Dhe padyshim, në mënyrë absolute edhe autoriteti që përfaqëson shoqërinë lokale, siç janë bashkitë. Unë desha në këtë ndryrje time se ndoshta nuk do ke mundësi të ri deri në fund edhe ndoshta mund ta mbyll këtu. Pse, tani nga ajo që tha Sazani që i keni marrë emisionin tjetër më shumë kohë, apo pse? Se do ta mbyllë. Jo, çfarë bie ti si deputet? Jepë ndimin e hij. Jo, po do rri deri në fund do djosh. Jo, nuk do ikësh jo. Se unë data deri në fund të respektova aty në emisionin e kaluar. Prandaj jo si deputetët, e jepë ndimin dhe ikën. Jo, këtu kemi debat, do ta diskutojmë. Ka angazhime se ka shkuar në njerëz tjerë. Jo, do të lirojmë pa problem. Jo, ndoshta mund të ikë për çështje logjistike, për shembull nëse... Ja, e di që e në kushte jo fort të përshtashme, sepse e ishtë vendosur diku tjetër. E sakt. Më thënë, kushtet që unë kam sot janë shumë të veçanta, ndoshta do t'i përmëndim njerë tjetër. Deshe të theksoj një gjë. Ne si midisor kemi një vëmëndje që ti përkushtohemi në mënyrë të veçantë çështjeve që kanë efekt afatgjatë. Dhe jo pa qëllim përmenda rastin e Vlorës, që është ka të bëjë me një problem që afekton brezët e ardhshëm për 3-4 dekadët e ardhshme, se këtu janë planet që bëhen. Dhe këtu desha të bëj një dy ndryrje të vogla. E para që përmendi dhe Sazani për çështjen e inceneratorëve, shqetësimi im i madh është për inceneratorët. Padyshim, nuk më intereson fare çështja e aferës, se me ato po merren institucionet specializuara, si domethënë si është konceptuar kjo, që në fillim si një aferë, këtë e kemi thënë që në 2017-ën, por çfarë duhet bëjmë sot në kuptimin se ky projekt që është tani aktual de facto, se de jure është tjetër gjë, pra de jure ne duhet i ndajmë mbetjet, në dy rrymë minimalisht, pa ti përpunojmë, ti ripërdorim, ti riciklojmë, e tjera tjera, mos të se i kemi thënë këto gjëra, por ne kemi në rastin konkret, edhe për Tiranën, për shembull, është që për 30 vjetë, mbetit duhet shkojnë me një rrymë. Pra, këtu duhet parë kjo gjë, pra, duhet pranojmë ne që gjithë mbetit jenë, gjitha me i kazan të shkojnë në lendfilin e Sharës, pamërsisht nga ajo që thotë Sazani me drejtë, jo më thënë që aty nuk përpunohet gazi e metani që nxjerë kështu me radhë, më thënë që janë gjysmë të updateuara, të themi, këto landfillet, nuk do thotë që janë ashtu gropa si që janë qenë ato të më pashmit, por prapë nuk janë në standartin e duhur. Por, pra, kjo është qëtësimi, pra, për 30 vjetë, pra, do të kemi këtë gjë, apo duhet të ndryshojmë ca gjëra, duhet të jemi ca më të guximshëm në këtë aspekt, në kuptimi që ti korrigjojmë ato gabime që bëhen. Dhe, kjo është një element, e ndërpres të dhe kalon një çështje tjetër, më të përgjithshme. Pra, ne kemi për ajrin, për shumë, për ujin, që përmendi kolegi aty, pra të gjitha këto ndotje të mjedisit, justifikohen me atë që quhet zhvillim.
Po ndërkohë ne kemi prap një shans shumë të madh. Nëse edhe nga gjithë autoritetet e shtetërore shikohet me përgjegjësi, ne kemi në kushtetut çështjen e zhvillimit qëndrueshëm. Vetëm Zvicra në 98-ën ku është miratuar kjo, unë kam pasur rastin të merrem çik me këtë punë, madje kemi lobuar në kuvend atëherë për ta futur konceptin e zhvillimit qëndrueshëm në kushtetut. Vetëm Zvicra e kishte në kushtetut, dhe kemi parë shumë kushtetuta. Dhe zhvillim qëndrueshëm do të thotë që ti kur zhvillon, duhet të marrësh në konsiderat që brezat e arshëm të kenë të njëjtën mënyrë qasje ndaj ekonomisë, ndaj mjedisit, njësoj si minimalisht, paktën njësoj si brezi aktual. Dhe kjo nuk ndodh. Dhe abuzohet jashtëzakonisht me zhvillimin, është zhvillim, do zhvillohet, etj. Po, le t'i themi, t'i bëjmë një pyetje vetes në pikpamjen afatgjate, pra, marrim rastin e Tiranës, zhvillimin e Tiranës. Sazani e di mirë se ka qenë hartimin e planit rregullues të Tiranës në 2012-ën kanë qenë pjesë. Dhe atëherë është deklaruar që Tirana ka një dëndësi të popullsisë 15.000 banor për kilometrë katror. Sot duhet këtë shkuar 20.000 banor për kilometrë katror. Unë jam interesuar dhe kam parë që në kryeqytetet e tjera të botës, kryeqytetet e botës kanë një dëndësi për kilometrë katror që varion nga 3 deri 6.000 banor për kilometrë katror. Pra ku shkon ky Tirana, ku shkon ky zhvillim? Ato kullat që kritikojmë ne, që kullat, atyre që vinë si turistë mund t'i duken interesante, ato kullat, dikush si mund të thotë, ua, çfarë zhvillimi i Tiranës si Singapori, si New Yorku, e ku duhen se çfarë. Por, këto 20.000 banor për kilometrë katror që kanë dhe makina, që çfryjn ato pambarim, ato emisione, ndotëse dhe jashtëzakonisht ndotëse, nuk po llogarisim në këtë moment se trajtuam herën e parë për çështjen e CO2-shit e kështu me radhë, domethënë që padyshim duhet marrë në konsiderat, po ka të bëjë me shëndetin, me koston ekonomike, pra domethënë janë kaq komplekse gjërat që ne duhet të bëjmë një lloj presioni qeverisë në mënyrë konstante si publik edhe si media në këtë rast, domethënë që ky zhvillim i qëndrueshëm të marrë karaktere reale të menaxhimit. Pra, bota ka norma, duhen respektuar ato normat, edhe për këtë që thash unë, për dëmtësinë e popullsisë. Sazani mund të është marrë çik më tepër në kuptimin e raporteve të ndërtimit me hapësirën e kështu me radhë dhe padyshim që ky presion nga poshtë është i domosdoshëm dhe këtu po e mbyll me këtë gjë që ne si shoqëri civile e ndjejmë veten të marginalizuar jo vetëm nga qeveria, madje edhe të sulmuar ndonjëherë, kemi plot raste, por edhe të diskriminuar edhe nga mediat, në kuptimin që shumë rrallë ne kemi mundësi të trajtojmë një çështje të caktuar që ka të bëjë me zhvillimin e qëndrueshëm të vendit, pra edhe me raste konkrete. Pra në këtë situatë është ajo që dominon është ose partia ose oligarkia që funksionojnë dhe në këtë kontekst kjo çon drejt një zhvillimi të paqëndrueshëm. Qartë. Lavdosh, unë të falenderoj shumë. Së pari, sa herë të kesh mëngjesi përmendë pjesën mediatike. Unë shumë kolegëve të organizatave të ndryshme jo qeveritare, pra shoqëri civile, ju kam thonë që kur të keni një ide që të zhvillojmë një emision që vlen për gjithë publikun, për konsumatorit, për gjithë shka që ne prekim çdo ditë, bujrup silleni. Hajdeni të zhvillojmë një emision me ekspert, me institucione e tjera tjera. Sigurisht free. Kush ka buxhet për ta paguar aq më mirë, por patjetër ftesa është free. Të falenderoj që u bëre pjesë. Faleminderit. Ishte kënaqësi dhe punë të mbarë sepse do jesh edhe nesër në Vlorë. Uroj të kesh suksese. Faleminderit shumë. Fala kolegëve. Faleminderit. Një gjë të vogël, thjesht në drejtim të pyetjes që i bë Lavdoshit.
Faktikisht duhet parë një çik në kompleksin e vet qeverisja vendore. Duke qenë se është një qeverisje e cila merret më shumë me ofrimin e shërbimeve ndaj komunitetit, çështjet mjedisore i ka të deleguara. Çfarë do të thotë? Që pavarësisht se përmendet në ligjin për mbrojtjen e natyrës, si qeverisje vendore, si njësi e qeverisjes vendore për shumë nga çështjet e ligjit, është gjithmonë ajo e cila ende është e pa orientuar mirë të themi nga qeverisja qendrore. Pse? Sepse bashkisi kërkohet që të ketë planin e veprimit për menaxhimin e zhurmave. Bashkisi kërkohet që të ketë planin e veprimit për çështjet e ndryshimeve klimatike. Pra, duhet të marri ato masa të cilat duhet të zbusin ndikimin e ndryshimeve klimatike në territorin e saj. Bashkia duhet të merret me në një farë mënyre edhe me menaxhimin e pyjeve dhe kullotave rreth saj, rreth territorit ku ajo ndodhet. Pra, janë shumë detyrime të cilat bashkia duhet i realizojë. Por, nuk janë detyrime taksative që i vinë si që vinë në mënyrë organike nga ligji vetë qeverisjes vendore. Dhe kjo e bën shumë konfuze mënyrën e qeverisjes vendore në lidhje me mjedisin. Ka, kupton që çdo gjë që bën në atë territor ka lidhje me mjedisin dhe ka për më tepër kujdesin që këtij komuniteti t'i ofrohet një mjedis i gjelbër, me ajër të pastër, me cilësi për relax apo edhe për turizëm. Por, në momentin që duhet të ushtroj detyrat e saj, ende është e pa mirë organizuar. Pra, nuk ka një orientim shumë të qartë nga qeverisja qendrore se si duhet ta bëj këtë detyrë të saj kundrejt komunitetit për t'i ofruar atë që është e domosdoshme. Zoti Guri, ke gjithkohën e mundshme. Unë të treja. Nuk do ta jap gjithkohën e lavdoshit. Dakor, jo, nuk ka problem. Do ndali. Jo, si doni ju, edhe sa doni ju. Nuk ne kemi shumë mënyra për t'i thënë gjërat. Një jeni ju si media, një është presioni, është artikuj, është libri, janë takimet, ka shumë gjëra për t'i thënë. Që nuk do në ngelit qefi e tha dhe kolegu që media s'po gjenë, marë, media është një nga gjitha rrugët që ti mund të shprehesh. Atëherë mund po i përgjigjem. Faktisht një nga rrugët më të mira. Po, po më të mira, dakord. Atëherë unë po i përgjigjem në tre kërkesave tuaja. I bëhet një pyetje kolegës, i bëhet një pyetje tjetër zotit Lavdosh, edhe një në fund që bëhet një lloj premtimi që nëse keni çështje, unë e kam një çështje. Me si di, unë kam të ajurnuar gjithë tematikën e menaxhimit të mbeteve në Shar, në Thirr edhe në Elbasan. Dhe është e dhimbshme ku tre media të caktuara apo katër që i kanë provuar gjoja nuk ka presidia dhe kanë bërë dhe pozicione dhe role që nuk janë për të thënë në emision. Role shumë për mua, role korruptive të dyshimta që si e pranuan, pasaj thanë që jo por nuk kapet, jo por kështu. Kështu që unë po duash, jam i gatshëm, i mbaja me vete, kam 2-3 muaj që mbaj me vete në qamë, po tani nuk i kam mbrëm, i kam bërë në një dosje të caktuar, dhe di sjell. Po ta mbajti edhe njëherë. Do edhe njëherë që ka publikuar Monika Kryemadhe. Nuk më duhet jo, nuk më duhet me në kuptim nuk më duhet politika. Mua më duhet që do vi ke pyetja juaj. Që tha që një studim i agjensive europiane ka thënë që 23% e sëmundjeve apo e vdekjeve që ndodhin në Shqipëri janë për shkak të ndotjeve mjedisore. Unë e përkthej kështu dhe e lexoj kështu që ndotja vetë është helm. Helmi është virus. Ne besoj edhe që u ballaquam me ngjarjen e mëdha të Covidit, a tham që duke qenë virus i helm, latinisht i thonë helm, dhe ky helm përshpejton dhe pandaj të thuash vdiq me sëmundje bashkëshoqëruese. Pra, dhe mjedisi, dhe ndotja, qoftë ujë, ajë, tokë, këtë bënë, që në basim i vendosjet, që gjithmonë njeriu o trashgon një sëmundje nga të partë e vetë, ose e ka sëmundje profesionale që e fiton nga pakvdesit e veta për 20, 30, 20, 50 vjetë. Dhe kjo ndotje mjedisore, që e thamë është virus që është elëm, e mbi vendosu, shërben si një katalizator për ta përshpejtuar njeriu në proceset e degenerimit deri në ndarje nga jeta. Por, jo vetëm kaq, këtu nuk është puna në shumë raste që njeriu vdes para kohë, sepse njeriu normalisht do të rrojë 100 vjet. Se koronë elefantit 85 vjet, njeriu ka sigurt atë që quhet 100 vjet kur ka shumë popull dhe kombe jo në Afganistan, jo në Itali, brenda Italisë, ka shumë njerëz që jetojnë mbi 100 vjet. Pa do të thotë që njeriu e ka potencën gjenetike për 100 vjet. Por të vë njeriu 75, 70, 65, dhe jo vetëm kaq, po mbi 50 të jetë pacient, atëherë është një ndryrje i faktorit i jashtëm që për mua është. Në Shqipëri nuk ka kurse si fabrika që trajtojnë ujrat
që trajtojnë urat e përdora, që quhet waste water. Nuk ka, akoma Ministria e Mjedisit, nuk ka taksative di, që ti fabrik, ti uzin, ti kombinat, çfarë je, ti një lloj njësie vogël që je, një puniste, nuk trajtojnë urat e tyre të përdorura. Është e vërtetshme kjo, që gjitha urat derën e kanalëve është vetmi vend në botë që kanalet, liçenet, lumenjt edhe detet i ka të ndodhur. Kjo është një dozë dodhi, ky ujë ndodhur që vjen gjithë Leksidjati, Likjegji, uji acid i Sharrës shkon në ujin e Erzenit. Ky Erzen detyrimisht gjitha basenet komunikojnë me shtresat që ti që të shposh një pusti me 30 metra, 40 metra, 100 metra, do kapësh nivelin e ujit të lumit, se nuk gjen dot kur ujti në atë pozicion. Po nëse je 30 metra nga ndroqi në largësi, do kapësh do shposh pusht 30 metra. Nëse je 100 metra do shposh pusht 100 metra, sepse ky nivel lumi i ndotur që shpëndahet në gjithë basenin ujë mbledhës, qoftë shkop Ranora apo Rrora apo e tjera, dhe ti kur shpon pusin, duket se kumë pus larg lumit, po në fakt e marr urat e lumit të ndotura. Dhe nuk janë pak, po janë me acide ose janë me nivel pH-i deri në 2.5, lumi fan, lumi Erzen. E ka pH-in 2.5, më, që peshku jeton deri në 5.5. pH-i, pH-i normal është 7.3, që pidhet i ujit. Pra, po të mendosh gjanicën, ku një pjesë e madhe e fermerëve. Dakor, mos mandë prit frymëzimin sepse marrin ujë aty për vadit. Sepse janë gjëra që kemi kohë të lutem. Mos mandë prit frymëzimin se kemi gjëra pa vendi. Se vetmja gjë që po ndodh në Shqipëri është, qofse kolega duhet ta di shumë mirë, që nëse në vitet 2005-2000 kur janë bërë zgjedhjet lokale, ka padur programe një kryetar bashkie merrte përsipër me një ekspert nga ne, organizator, shoqata, apo neve, dhe kishte një kapitull mjedisi, bile regjistruar në njërë, si niveli 23, pasaj e punë 12, dhe që në kapitull të rëndësishëm, premtimin që u bëhesh qytetarëve për çështje mjedisore. Ku çështje mjedisit, e keve thamë pra, është bara shëndet. Nduko, i vura reti, 4 vjetë për para, jo se jo, po e të tani akoma më dobet, ku vetëm defi, darja, trompeta, ju e nësha zemrën gocave dhe grave dibrane, vetëm këshu pati pra. Pati kundështarë, doli, imaginoti, doli bjefjala kryetarët e partive, dolem përfajsuan kryetarët e bashkive. Ate ju pjotën e dytë, si zonë i lavdoqit të dyve, qa do bëni ta kryetarët e bashkive, pa i së përmtoj gjithë kryetarët e bashkive. Ky që erdhi në Vlorë, ky që erdhi në Tiranë, ky që erdhi ku duashti në 61 bashkit e Shqipërisë, prem të uan gjektat, gjove gjeti, që unë mjë disin do bëjë ka qektar pyre më shumë, do bëjë ka filtra më shumë në fabrikat, uzinat, kombinatet, apo punishtet, gjove gjeti jo. Pra, aji... Urdoni? Nuk e ka aji e të kompetencë për filtrat e industrisë. Po, për të detyruar për shumë metalurgjiku në Elbasan, që e pash para ca ditësh dhe publikova me ato gjaqet të të meshme. Të lutem. E ka, sepse fakti që mori punishtet e fabrikat që ne i quani formular C, tentoj t'i merë dhe kryetari bashkisë, do të të ka kompetencë. Fakti që mori zhruma, do të të ka kompetencë. Fakti që mori komuna, i ktheu, të lutem. Tashi, bashkia nuk ka nevojë për ekspertë si punë jonë të mbrojnë, se ajo ka vetë njërës të punësuar. Dhe ne nuk vim tu për që janë pjesë e bashkisë. Ne vim për, ne jemi, orti, do më gjosha vjotë. Ne jemi ti, ajo shtres, ekspertër, kërkon të ndëpresër pra. Ajë foli njohë më si të i gjusë labjet. Ti kërkon të ndëpresër më. Më kërkon regjia të ambyllë dhe të vazhdoj pas reklamave. Bëjë vetë emisionën, pra tu dhe. Nuk baron emisionën, baron koma. Po, po, të mëgjaj që nuk të tha, asë labdoshi, kolegu im, asë zonja nuk të tha, për kundat të tha, që bashkia nuk ka deturime të bashkia, edhe po e thot prap, ndërkohë që bashkia ka deturime sepse i mori komunat. I mori komunat dhe sot drurë shqiptarë shkojnë në drejtim të paditur. Nuk dije që ku shkojnë në Portogala, pa fund, ikin për pisa në Itali dhe për ngrojnë në Greqi. Edhe pelet, pa fund. Ndërkohë që, po të them të këtë tjetër, që edhe Ministria ka detyrimet e veta, por nuk mundet Ministria e Mjedisit, pa komunë, fakt pa detyrimet që janë kthyer në nivelin më bastar, ku ajo që ishte dikur komunë, që kishte një nivel vendimarje, sot është një drejtori që varet nga një person që është kryetari i bashkisë, ndërkohë që në Itali, kemi marrë pjetë kur quam busin e Skënderbeu, dhe atje, kryetari komunës me 2.000 banorë qytetarë italian, kishe dhejtë dhe vendendose për shumë gjera. Me ata 2.000 banorë me të taksa dhe vendendose, për shfarë duhet di? Zonja kolege e ime dashur thaj që ndëgjësimi, përte akoma kështu do vazhdojmë me pjanë ndëgjësimti, për ndëgjësimi e është 3% të të frojdi.
3% të fodi kap ndëgjësime ke njeriu, është 97% ligj, sepse në Florida, sa po u ktheva, ishin atje, sa janë atje, 10 milion banor, 3 erë sa Shqipria, 90 kombe të ndryshmë, dhe atje kërkoja në cop letër për shkujtur një numër telefoni, dhe nuk e gjeta dot në 5.000 km rrugë që bërë katë qytetëm të mdatë Florida, që do tot, nuk është në gjegja, për është ajo 97% që është ligjë, në qofë që ti bë një ligjë, që aji ta di ku përfundon me atë bishë cigare, se i vajte një shqiptari 5.000 dolar gjoba, pse odhe një shishe kanace, 5.000 dolar gjoba. Pa lërin tjetër 5.000 dolar, se pse urinoj një vënd, jo tualet ekologjika, po tualet publik, 15.000 dolar. Dhe këto unë i bëra me kujdesim lef, sepse këtë bëj që të bëj krasimin. Por nuk gjeta dot një copletë të maja telefonit. Pra, liqeni nga më të pasit kudo që ishin. Ndërsa Shqipëria, pa fash, do të më presër, dakor, liqenet tër plera, shëkoj lumen, kur vjen në pasiut, që fryet lumi edhe i ke plera dhe përpem, të varë. Atere, të gjitha këto, nuk e lëndë dikimin e tyre, nuk është helë, nuk është virus kjo. Ky virus që tash bëhet bashkëulltar me një sëmundje të trashëguar apo të krijuar vetë, nuk është do ta mbajmë këtu, ta vazhdojmë pas reklamave. Shkojmë sot spotet publicitare, kthehemi pas pak. Jemi kthyer në këtë pjesë të tretë dhe të fundit të alert për ditën e sotme dhe po flasim për problematikat e mjedisit në Shqipëri. Në fakt, zoti Guri ja mora ja ndërprerva fjalën para reklamave, hapësirë detyrueshme publicitare do t'ja jap sërish. Jo, ne atë që bëmë edhe në bisedën e ndërmjetme me zonjën e kolegët dashur që bashkia nuk i ka kompetencat e plota për të marrë masa për mjedisin, por ndërkohë i përmend disa gjëra që janë katër çiprish lidhur me bashkinë. A është Lumilanës sot, po ai që ndodhet më i ndotur? Se vitën përpara i pa trajtuar. Pra, nëse kemi 10 vjet një bashkinë, do thua që çka u bë 20 vjet, por nuk është mbrojë ata. Po jemi në një bashki moderne pra. Jemi një propagandë që këtu bashkia merr përsipër të japi qytetarit një jetë të shëndetshme. Atëherë e pranojmë që uji i lanës është një ujë ku ujrat e zeza kanë pak ujë të bardhë. Ky është lumi i lanës. Dim ke ato macit e ajri, ata më që një nga ndikimet më mblati njeriu, kepdeket e tjere, është ajri, që thithim, por nuk ka një mac, po e mori bashkin me 8 maca, pra, të isi dhjetori, ke institucionet publik, ke liqeni, ke rrugë e kavajës, kishe maca më bërë, a i nuk ka më mac, i ka shduku që gjithë macat e docive të ajri, që mund tjetë, që jo mund tjetë, për që është grimca PM10, që e grimca PM 2.5, edhe pasaj delle në mënyrë kimike, delle PM 1-shi, i cili futet në rrugë kimike dhe ke mushkrit, edhe është ajo që mbivendos, edhe të qofse ke një sëmundje të caktuar, që lidhe me mushkrit apo me zemrën, e mbivendos edhe e përshpeton si katalizator pikërisht që ndodhet që quhet PM 10 apo PM 2.5. Pra, edhe kjo vahet nga bashkia, po ke mbetet pikërisht e sharës. Akoma shara vazhdon, s'mu duhet, në këtë kuptim s'mu duhet politika që u ju ngriti një korrupsion të matë politika, se të përmbysi ligjin e thamë, ndërtoj një ligjë gjoja të ri, i shërbehujt me totës fundamajt të parë, dhe sot i e i pas gjilur, ku shara, e thasht edhe krush dhe Elbasani, e kshu është, akoma të gjasht e një vëndet e grumëdhimit të mbeteve për gjo bashki që ishin, edhe të komunave bile, që janë pa rehabilituara, janë në situatë ku ato lëshojnë elme akoma. Por, ku është një vëndeli? Është pra një lumi, është pra një liqeni, po kjo lumë, a nuk komunikon se shpeguam biologikisht gjotot një lumë me shtresën që ti me rujnë. Pra, e thash edhe, vim ke kontroli i titrave, që do thua shti që bashkia nuk merët me si përmarët e mëla, që ofshin to kombinate, uzina, fabrika, po janë të punishet e vogla, që ka një ndotje të caktuar të vogl, po kërin blet bashkë jam më të mëla se një kombinat. Kështu që në këto kushte, mendoj, vim ke problemi më i madh, e ta mbyll. Problemi më i madh që ka bashkia, që i ka rarë në qafë këture qytetarë, është dëndësia urbanë, që u e pare njërë këtë bësh me një vizion optik, që do të tjë, kur ti ke nërtesën tënde, në katin e 12, e ke marë me një lek të aktuar për metë e katëror, dhe ty të jo të forqohet ajo ti, po ty të shbëhet për metë e katëror blera e shpis që ti jeton, sepse 3 metro largë, 5 metro largë maksimumi të vjen një palat që të mbinë si kërpull. Ndërkohë që në qofësën 2012, bajmënd, ku kemi bërë atë projektin që aji e akuzoi, e baltosi, e dhunojdi, ne kryuam 500 apsira
të gjelbërta publike, urbane, për pensionista, për nena shtatzane, për fëmijë të vegjel, 500 apsira nga 7.000 metrë deri në 20.000 metrë katror, 0.7 hektar deri në 2 hektar. Asni i kam parë me vëmendje, prandaj dhe kam të tonë sot që duket tonë i ashpër, po në fakt vëmendje është tonë i gjykimi të ftohtë në vite apo në eksperiencë, dhe e them ashpër sepse është shumë e rëndë pra. Unë që e ndjej kur thot ai elefanti thot ai vritet për shkak të fildish dhe ai që di vuan për shkak të mendjes. Pra, paktën ta përcjell ta ndaj me ju që kjo tendencë urbane jo 40 sepse datonin e downtown i New York. I pash me vëmendje, po downtown i në Jacksonville pra. Ishte më 5 pallate në downtown, po ishte 2 kaçe më, maksimumi se ishin një kaçe të gjitha. Atëherë fare mirë Tirana mund të kishte 2-3 katër target, që ato ti 15 kaçi, po ti mbi 15 katër do të thosh 24 kaç, pastaj që më tu din 40 kaç, pastaj qendra e Tiranës që është shesh. Sheh. Fjala shesh vjen nga sheh. Ti nuk shikon më me 2 pallate do ndërtohen mbas pallati kulturës ke për të parë më dajt. Mi po qërë dajti, Marova, është horizont dajt, është burim abstrakt, që t'jep lindin e djerë, që t'jep kënaqësin e ditës, që t'jep kënaqësin e jetër, që kur derë në balkon, shikon dajtin ku do në botë, gjitha këtë qytetet duhet qofi në horizontin e malit, nësa ti derë në balkon nuk shef më dajt, nuk shef burimin abstrakt që është djeli, që është hena bje tjala, që është ujvara, që është gurgullion, nuk i shef më këto di në Tiranë. Prandaj, kjo është një virus akoma më i fortë se kjo ndotja fizike. Kjo që është ndotja abstrakte. Po, si janë qytetet tjera, se ju bëni shumë mirë që përqendroni në bisedën të Tiranës. Po, si është Saranda sot? Po, domi Ljubljana. Po, me ndërtimet. Po, jo, po, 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 Don Durrës, Don Sarand, po në Tiranë nuk panë e burë. A i që mendoj Sarandët a bënde me 13 kate e panë Tiranë. Që që nuk them për Tiranën, sepse s'kam këtu është e ndjemi shumë, sepse jetoj, dhe di ka bimë më të matë, sepse qofë se më thua, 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 edhe i gazetare juaj, bile, në emisione tuaja, në televizion, i tha që unë nuk e shof Saadin, i tha. Nga e ke shpin i dhaj, me dhejt i dhaj. Nga e ke shpin andin mbrapa drin i dhaj, nuk e shef dhe, po dalë është para e shef. Në vënd se gazetare, po t'i ishe me kurse mjedisi, apo të pjësi, o profesor, si trajtojt kjo qështje, do t'i thoshim që kjo, kjo sa më i vjetri në Europë, 20 vjetë më i vjetës e Big Ben, një kjo, kjo sa që është vepër monumentale, do t'a marrë shtë lartësi, e shtrim këtë lartësi, majtas djatas, e shumëdon me një koeficient 1.7 dhe e bie që vepra tjetër do jetë 40 metra, e 20, 21.7 do jetë 88 metra larë. Në mënyrë që njeriu kur qofi Saadi, shef Saadi. Edhe nuk shef këtë që mbulon dhe fut në rrenjë katore Saadi. Po këshu është Skënderbeu po thues, po këshu është kisha ortodoks, po këshu është kisha katolike, po këshu është xhamia. E tushme që veprat urbane janë mbi fjalën e Zotit. Është e tushme, bile ke PD-ja, do pishet PD-ja diktati. E diktat do pishet PD-ja do ndërtojnë 4 vepra urbane pra. PD-ja ish shqupi që të mos ngatrojmë me PD-n me atë hotelin ku kanë marrë zyrë të tjerë. Ti lë rall kolegës sinë dashur, e fundit ta mbyll është si ka mundësi më që këtë pop mbasi i hoqë pjatën e katërt, të tretën, të dytën, e lejmë atë pjatë supe me atë varfëri, edhe sot ka një projekt dije te Corriere della Sera që uji Vlorës dhe Gjirokastrës me projekt pa pyetur qytetarë. Po që ambientalisme në ato kolegja darë, mire ka, po së pjot njëri më. Mjedisor. Dhe mjedisor, ku shi pjot ta më bujë dhe me. Dhe kjo projekt, atër pjot qytetarë, mëse pjot ambientalisti. Por kjo projekt merë ujnë e tyre dy qyteteve, Vlorë dhe Gjirokastër dhe e qonë për rajonin regionet di Pulja, për Pulja. Atër, mi po, si mundit kjo ministri të arroj 6 konrenda? Një është Kanuni, një është New York, një është Helsinki, një është Direktiva 60 e Bashkimit Evropian, e pa fund të tjera, që e ndalojnë marrin e ujt, ose devijimin e ujt të përjetëshëm, që ta marrë ta qosht një vënd tjetë, ndalojnë, repësisht, mos e di kryeministri këto 6 konventa, ku një nga to është më e madhe dhe 7, është kanuni, i cili thot kanuni, që unë që kam shtëpi në burim të ujt, kanuni, unë kam të drejt 2 ditë, 3 ditë në vit, të të ndërpres ujt, që të di vlerën natyrës, dhe unë që kam pusë në shkodër, kam pusën, dhe ti që mbysh ujnë ke pusë im, kam të drejt një dit në gusht, në tacirë më të madhe, të ndërpres, po s'ja pujë, sepse të dishtë që gjomë të thënë ujnë i tjetit apo ujnë natyrës,
Nëse ai kryeministri merr ujë dhe çon në pula pa drejtë me qytetarë, pa bërë një konsult, pa bërë një ekspertizë, pa thirrur njerëz e shkencës apo diturisë, çu gjë, ju qofsh. Ju qofsh, dakor. Allame, tash çështën e ujrave ju e nini mirë. U ndalem te Tirana, te Lana, e para në zgjendje janë lume të tjerë. Po nisim nga Buna, nga lumi mat, Osumin që përmenda, rrezikët e Vjosa, besoj është ndotur. Erzeni patjetër, Gjanica, po e po. Në tërësinë e tyre, lumenjt tan janë, të themi, atë burimin e ndotjes e marrin direkt nga zonat urbane dhe pastaj zonat bujësore. Këto janë dy, të themi, burime difuze të cilat i japin në mënyrë të vazhdueshme atë ndotje këtyre ujrave. E them këtë sepse ne i kemi shumë të pakta ato impiantet e trajtimit të ujrave dhe ato që janë faktikisht funksionale, janë 7, janë vetëm në shkallën e parë të pastrimit, që do të thotë është thjesht vetëm një dekantim. Pra mund të hiqet ajo lumi apo gjëja që noton më sakt. Nuk është se bëhet një pastrim më i thellë në sensin që të hiqen të gjitha ato elemente që quhen nutrient të shtesë apo element ndotës që mund të jenë kimikate edhe lënë të dëmshme. I vetmi impiant i cili në një farmase ka dhe shkallën e dytë të pastrimit është ai Hipogradecit, i cili nën kujdesin të themi të projekteve të financuara nga Gjermanët kanë arritur ta bëjnë këtë lloj niveli të pastrimit, pra të rrisin nivelin e pastrimit, ndërsa impiantet e tjera janë ende në fazën fillestare të tyre. Dhe kjo do të thotë që ne ende jemi shumë larg asaj trajtimit të ujrave. Dhe këto ujra faktikisht janë vetëm ujrat urbane, nuk ende jemi larg atyre që tha dhe Sazani, ujrave të industrisë, që duhet të paratrajtohen dhe pastaj të derdhen. Të gjitha bizneset, çfarëdo lloj projekti, e kanë të detyrueshme nëpërmjet lejeve mjedisore që t'i trajtojnë ujrat nëse ato kanë elemente mbi nivelet e lejuara të shkarkimit. Sa kontrollohet, këtë e ka për detyrë Agjencia Kombëtare e Mjedisit bashkë me Agjencitë Rajonale të Mjedisit që të bëjnë kontrollin e atyre raporteve që quhen raportet të vetvlerësimit, të cilat dorëzohen pranë tyre, por sa reale është situata që ato paraqesin, si bëhet ky monitorim nga vet biznesi apo vet industria, kjo është gjithmonë diçka e cila ka vend për shumë diskutim. Megjithatë, unë do ta bëja vërtet thirrje në këtë drejtim që duhet menduar që të bëhet një ligj më i fort, jo në formën të themi. Pra, aktet në ligjore duhet të dalin më shumë taksative dhe më shumë detyruese ndaj bizneseve dhe ndaj atyre që ndosin. Vërtet mund të themi ka elemente që janë gjobat apo të themi ndëshkimet që mund t'i bëhen bizneset deri në mbyllje. Por deri më sot ne nuk kemi vënë re që t'i janë marrë masa të tilla drastike, janë përfunduar vetëm me një gjob ndaj biznesit, por sa ka arritur biznesit të marri parasysh kushtet që janë vënë në lejen mjedisore të ti. Sa janë realizuar realisht, këta asnjë nuk e ka vlerësuar. Dhe kjo faktikisht lë shumë për të dëshiruar në kuptimin që sa jemi ne të mbrojtur si mjedis dhe derisa do vazhdojmë me këtë lloj niveli të mbrojtjes. Ka shumë Shqipëria debat. Jo ta plotësojnë se po patjetër. Shikoj, Ministria e Mjedisit i ka të gjithë targin e dur, që do të thotë ka legislacion, ka ekspert, po dohet bashkëpunoj. Tjeti gjithë se që a bërë mënyrën e sajtë, ka ekspert brënda institucionit sajtë, si ministri, si në agjësit për kace, agjësit kontarit, medisit, detorit e armalet, medisit i ka. Ka inspektoriat, pasë ka dhe inspektoriat tjetër që është te i këmëteja, pasë ka dhe inspektoriat bashkia, janë 4 inspektoriat. Pra, është e pa mundur që çfarë dolloj vetë monitorimi që quhet një raport që bëjnë kompanitë të caktuara, është e pa mundur të ketë devijancat të tila, ku ujë që ndotet nga aktiviteti të derdhen kanal, liqen, lumë dhe ndetë. Është pa mundur po bëjë. Por, ashtu duan, sepse duan që ta kenë mjegull, ta shi lindë dushimi, vetetiu, që këtu ka vënd për të dushua. Po, pa tjetër më. Po, është një gjë akoma e madhe, mire ta kolegja, që bëjnë për të mundurime, po, ku shi bënë? Shumica e tyreve, studimeve medisore, sot, nuk bëjnë nga një ekspertën. Iku kodin, njërë një kohë, once upon a time, ishtë, bëjnë ose nga njërës 2-3 veta që janë të kjeveris,
2/3 janë qeveris, ose bëhen nga njerëz që kanë licenca dhe punojnë brenda qeveris. Dhe ta merë copy-paste studimi dhe aji, nuk i lëshon asë i figura asë dhe impresje, edhe pam të paraqet, kështu bëhet në kërkimet e ujt, kështu bëhet kërkimet mjedisore. Sot nuk ka më projekte që ishim për para shkencë, mjedis që ishim projekte të generalizuar, përgjësuara, që i merte përsi për Ministrinë e Mjedisit, në një bugjet sajn, ose i merte në organizme në komtare, mora nuk fishkëllin asë gjemër për dhe. Asë në jetë, në qofë se dikur vini tre të uaj në zyrë, për konsul, për sugjerim, për bashkëpunim, sot vin tre të uaj në vitë, për që të ndryshime është. Në qofë se unë kisha 10 të punësuar para, ku prindit zini rallën, për të punësuar gocën, ose për të mësuar gocën, nuk ka më sot të rinjë që ti ta kesh pranë të mësosh t'ja për shkencë, se po vemi 70 vjeç, duam të dituri dhe nësërtar, ta falim, ore jo me leke, po ta falim, ta japë, dhe nuk e njërës, sepse nuk ka objekt. Sot studenti nuk ka kënaqësi që të bëhet një inxhinier mjedisi, një jurist, një gjeograf të bëhet, nuk ka kënaqësi më dha parë. E kam mendën që studentët e mjekësisë kanë libra gjermanishtë para tavolinës, por ti e kujt Gjermani më bëj. Patjetër. Po pra, po mirë patjetër, dakord, vazhdo. Që pra kemi bërë për shtetin, patjetër që jemi në këtë situatë kur duan tikin. Dakord, dakord. Jemi në këtë situatë kur duan tikin. Ma dogji pak a shumë, unë kisha ndërmend ju pyetja në fakt, ne kemi ligjet e kemi të mira, për shkak edhe të parafrimit me Bashkimin Evropian në kuadër të integrimit, pra detyrave që kemi përbërë. Po pse kemi kaq vështirë të zbatojmë? Realisht, flas tani për pjesën e mjedisit, a? Sezani i tha patjetër. Të paktën instituti që unë punoj, domethënë, shumë herë kemi pasur projekte të tilla me të cilat ne kemi bërë një lloj, të themi, vlerësimi se sa këto ligje që kemi në dobi të mjedisit ose të hartuara për mjedisin janë në dobi të themi të zbatimit edhe të ndërgjegjësimit të njerëzve që janë të detyrueshme për të bërë. Faktikisht kemi ligje të cilat janë ligj shumë i mirë ose mund të themi nuk kanë bërë tamam përshtatjen me kushtet e Shqipërisë të atyre direktivave, ndoshta në shumicën e rasteve ne mund ta kemi gjetur edhe një lloj të themi përkthim të pjesës së përgjithshme të direktivës në legjislacionin ton, por ajo që mungon është që në këtë ligj nuk është përcaktuar shumë sakt kush bën çfarë. Në momentin që ne nuk e kemi të përcaktuar se kush është institucioni që duhet të përgjigjet për çdo pikë të ligjit, ne kemi papërgjegjshmëri, kemi papërgjegjësi, mund të them, kundrejt zbatimit të këtij ligji, sepse gjithsecili e ka me aktin nënligjor që del nga ligji, se cilat janë fusha e veprimit të tij dhe detyrimet që duhet të zbatojë. Dhe përsa ko ai nuk e ka në këtë vendim, se çfarë duhet të bëj konkretisht dhe se si duhet ta bëj atë konkretisht, është gjithmonë pastaj ajo, ne përdorim një lloj fjalën ping-pong, pra shëtit faji në një farë mënyrë, nga njëri institucion tek tjetri, sepse vetë institucioni nga mënyra e organizuar kundrejt ligjit, nuk e kanë të qartë çfarë duhet të bëjë ai, cila është detyra, korniza e punës së tij kundrejt zbatimit të atij ligji. Dhe kjo them që është ngërçi i parë. E dyta pastaj është ajo pjesa që tek institucionet ne kemi mangësi të ekspertëve. Nuk janë njerëzit të përshtatshëm për vendin e punës, për atë që kanë përshkrim të vendit të punës. Dhe në shumicën e rasteve përballemi me faktin që ai nuk ka njohuritë e domosdoshme për të zbatuar ashtu siç duhet, ose merr trajnimin në një kohë shumë të gjatë për ta kuptuar detyrën që duhet të bëj, dhe vonte i pastaja është kuptohet vonesa në kohë edhe e zbatimit apo e pse nuk kemi akoma lënë pyetja për të dy në fakt. Pse nuk kemi akoma një strategji kombëtare për mbrojtjen e mjedisit? Ka në shumë sektor ka strategji të ndryshme, por për mjedisin akoma nuk ka një Shqipëria. Ka pasur, por nuk ka. Në këtë moment që flasim, ajo është pjesë e strategjisë për integrim në Europë. Por faktikisht një strategji e mirëfillt e mjedisit ende nuk është pasi, siç e përmendëm që në fillim të emisionit, mjedisi është shumë i gjerë dhe në të veprojnë shumë aktorë. Nuk është vetëm Ministria e Mjedisit ajo e cila mban të themi barrën apo përgjegjësinë që duhet ta zbatojë ligjin ashtu siç duhet. Nuk mundet e vetme Ministria e Mjedisit të zgjidhë gjithë problematikat që ka mjedisi, sepse në të ndikojnë shumë faktorë. Marrim ligjin në tërësi. Ne kemi katër shtyllat kryesore të mbrojtjes së mjedisit. Është toka, uji, ajri, biodiversiteti dhe ndryshimet klimatike, të cilat lidhen me të katra.
Por, flasim për tokën. Nuk e ka vetëm Ministria e Mjedisit në kuptimin e peisazhit apo të mbrojtjes së tokës nga erozioni, nga pjesa e, të themi, ndotjes së Mirëfillit, nëse edhe Ministria e Bujqësisë nuk merr përgjegjësinë e saj. Flasim për ujrat. Ne në këtë moment po bëjmë një kuadër shumë të mirë të legjislacionit për menaxhimin e burimeve ujore, por nuk është vetëm ministria e cila duhet japi, të themi, atë mesazhin kryesor që është uji i pastër, uji i mirë ekologjikisht. Nuk mundet vetëm ministria të bëjë, sepse përdorimin e ujit e kemi edhe tek bujqësia, edhe tek industria, edhe tek uji për larjet, për rekreacionin, e kemi edhe për ujë të pishëm për popullatën, pra janë shumë aktor, të cilët fusin, të themi, duart në këtë mjedis. Tek ajri, nuk është vetëm ministria e mjedisit që nëpërmjet monitorimit të japi se cilat janë limitet në cilat ne duhet të jetojmë. Janë shumë faktor, është infrastruktura, është energjia, është bujqësia, janë shumë sektor të cilët ndikojnë te kjo cilësi ajri. Pra, është, për mua, strategjia e mjedisit është një ndërsektoriale. Nuk mund të thuhet strategjia e mjedisit e Mirëfillit. Nëse nuk bashkëveprojnë të gjithë aktorët, nëse nuk kuptojnë të gjithë aktorët se kush është roli i tyre në menaxhimin e këtij mjedisi, në mbrojtjen e këtij mjedisi, ne jemi gjithmonë të dështuar. Po, zë figurë. Shqo, që në kuptosh që qa blere ka mjedisi në Shqipëri, so, shikove curin e ti, nga një ministri e përcaktuar ministri mjedisi, ti sot e ke ministri turizmi dhe ka dhe i mbjemë nga pas, dhe mjedisi. Kështu që unë ndaj mendim tjetër nga kolegja që nuk është ministri e mjedisi, po gjithmonë nuk ka asnjëherë vetëm një faktor. Faktorët janë të përbashkët, janë dhe të shumë. Por gjithmonë ka një faktor që është mbizotrus. Që në të rast i bie për qeshe dhe mjedisit, i bie ministri e mjedisit. Që diku bën politika, diku nxit politika, diku bashkëpunon me aktorët e ndryshëm, diku nxit, diku kërkon llogari, diku mat, diku murëtor, i ka gjitha ministri e mjedisit. Pra i bie që me të vërtetë është erozioni lidhë me ministrin e bujqësisë. Por aman ka detin të kërkoj që kjo erozion bë sedimentim më të madh, bë ndodje më të madhe e tjera e tjera. Bën një humus nga pyjet që ikën dhe rëshket kjo humus, e do të thotë që nuk mund të zhvillohen në pyjet e tjera e tjera. Pra, ajo është edhe shkak edhe pasoj Ministria e Mjedisit që do të thotë në qofë se di me njerëzit e saj, të ditë kërkoj, ditë nxis, të ditë bëj politika, të ditë bashkëpunoj, edhe njerët e kësë e fort. 2 vjet me zonjë Ministrit e Mjedisit i takuar vetëm një herë. Për mua është papaqshëm. Ndërkohë që takoheshim një herë në 2-3 javë, qofshin gjithë ministrat nga zoti Klosi edhe mbrapa. Bile biles, sa më mbrapa, aq më shpesh. Qofse takoheshim me zoti Mediu, me zotin Gjuveli, profesori, me profesor e Temrukun, pothuajse për ditë, më përplaseshim. Ore kisha rast edhe gjakoseshim në Tonjza. Po kishe lezet, kishe frymëmarrje. Nuk merresh dot një vendim pa pyetur të shoqata dhe shoqërinë civile. Nuk merresh dot një vendim. Nësa sot ai nuk të pyet, ti ke sot asnjë gjyq të fituar në sepse thot gjyqtari që ke të drejtë, po e bëm regjistra të lartë. Pra, shoqëria civile, bizneset, komunitetet të pambrojturit nuk fitojnë dot një çështje, më përplasje me qeverinë, nuk ndodh që fitojnë një çështje. Atëherë nuk është përgjegjësi kjo e ministrisë mjedisi që ta ndisi, ta ndihmoi të sepse çështja është e madhe, është e përbashkët. Kemi jetë të shëndeshme e ka kushtetuta në 59 që qeveria apo shteti i siguron qytetarëve të vet një jetë të shëndeshme ekologjike. Po aman strumullari dhe mbrojtësi është Ministria e Mjedisit. Në këto kushte unë them se nuk mund të ta po e ndave përgjegjësinë, faji i askujt dhe gjithë kanë faj. Mendimin tim është që nuk i ke shërbyer kauzës. Por ke bërë që të ulen përgjegjësitë, të ulen detyrimet dhe të ngatrohen. Ndërsa ajo që bëtë pyetje për ligjet, unë kam 15 vjetë që kam qenë profesor i lëndës së drejtës mjedisit dhe kam kuptuar gjithë ato përmend këtë fjalë, që ligje kemi, jo më jo s'kemi ligje. E para, lidha me parafrimin që kemi detyrim ndaj BE-s. Mund të jem ndër të pakti që kam librin e drejtë mjedisit me licitacion, që e marr ligjin, i bëj zbor ligjit shqiptar. Pastaj vendosni ligj evropian, pastaj vendosni komunitet dhe kam gjyqe të që marr pjesë me komunitetet pafund. Këto 4-5 vjetë, masi u bërë avokat për shkak se, qytetarët janë pambrojtur. Dhe janë bërë avokat vetëm për të mbrojtur këta pambrojtur, dhe kam kapur mangësi që nga gjyqtari, që nga prokurori,
që imagjino, ishte një disa vjeçar që jepet lënda detë me disi ke gjyqtarët në magjistaturë, sot nuk jepet më. Pra, gjyqtari prokurori që ka nocionet më asmë minimale, e gjeta fjalë, jo minimale, se do thosha minimale, asmë minimale për të menaxhuar një çështje apo një koncept mjedisor që e kupton mjedisin, zhapik, ardhuc, ndonjë deri tremur, ndonjë ujë që e vrasin ata, kaq kupton mjedisin. Nuk e kupton dot që është shëndet, që është si që ka Kosova, ose si që ka Macedonia, mjedis jetik, ministria e mjedisit jetik. Pra, nuk e ka Ministria e Mjedisit dhe Turizmit, e ka Ministria e Mjedisit Jetik, që është jetësor, pa që është shëndetësor. Kështu që në të kushtet, unë them që ligjet janë paplota, janë që plekse me njëra tjetër, kanë boshllëqe të mëdha ligjore, nuk shoqërohen me akte normative, me direktiva, me zbërthime, nuk shoqërohen. Ligjet ka nën ligje, ka rregulla, ka nën rregulla. Absolutisht e shoqërohen ligjen, atë që ligji parë i parafruar menaxhimin mbeteve. Bje fjala, ose mjedisi, ose pyet, parafrojmë legislacionin evropian, ndërkohë që përmbysen, si që ligjim i menaxhimit mbeteve, dy me të përmbysen si ligj, bëjnë ligjë të re, strategji të re, po strategji që për pyet janë strategji, janë inflacion në Shqipëri. O, ka strategji, Shqipëria pa fund, dhe asnjëra nuk shkon dot, deri në fund, janë pa fund, po që nuk shkojnë kur deri në fund. Kështu që në të kushte mund të them që le për dëshirua. Edhe 20 sekonda me mik. Jo, thjesht për të thënë që ne bëjmë ligjet, por nuk bëjmë aktet në ligjore në kohën e duhur. Kjo është problematika. Sepse ne, unë do thosha një shembull fare të thjesht, pa i hyrë në ISE pjesës tjetër, ne bëjmë ligjin për menaxhimin e burime bujore në 2011 dhe sot që flasim, jemi duke e rishikuar atë ligj. Në 2012? Në 2011 është miratuar në nëntor të 2011 dhe në 2012 në hyri në fuqi. Në 2012 shkuat e ligjë, shkuat e 2012, e shkancje, por e... Dhe sot e kësaj dite... Dhe atem një fjarë, dhe një fjarë dhe atem. Mirë, në bazë zonjës atë. Vetëm ka një dhe tosha. Dhe sot e kësaj dite, nga 33 akte në ligjore që janë të shkruar, që duhet të dalin në momentin kur ligjë del, pra janë aktet, janë VKM-t, apo udhëzimet, apo... Kanë dalë vetëm 6. Edhe një fjallë, me që përmëndi kolegë. Shumë shkurt, Luka. Shumë shkurt. Po, jo, është shumë rëndësishtë. Që unë e kam sot, e kam shkurt, e thashtë, që ligji menaxhimit burime e vojore, neni 39, pika D, pika më e poshtë që egzistonë, ligji më pamkejqë, më patkejqë për shqiptarë, që e marin lumin dhe e pusin 10 ditë, është që duhet alërë gjoja, dhe prurin ujore të 355 ditve duhet ta marrësh dhe ta futësh në tub. Ligjë më pankeq dhe patkeq. Ishtë pandaj dhe lumen, i kje sot gjithë pjesën lindore, verjore, jugore, i kje të gjithë lumen, i kje në tub, ose në tunel, ose kanal të derivuar. E shëtë beshme kjo dhe. Zotë i guri, falem dhe. Po, beshme, beshme, kujdes. Po edhe njërë ti pasmeja, po edhe njërë. Sepse e gjëja, është të vërtetë. Sigurisht, e të mërshme dhe frikshme. E të mërshme dhe frikshme. E shëtë mërshme kjo dhe. Dhe jam në fund të programë. Dhe një arsye që shqiptarët nuk vinë më në Shqipëri është, sepse e s'kap se vjen ke kula e gjysh. S'kap se vjen e ke kula. Sepse s'ka ujë. Për që do vje, ta bëj kullur në turizm. Të falenderoj që ishin alë. Dakor. Zoni Adhami, falenderit, ishte knajsi. Shikues ndëruar, ky ishte fundi i programit për ditë në sot. Me bashkëdorëshimi të premte në arshme në orën 21. Mos harroni rritransmetimit të djelen në orën 12. Dera atëherë, bashkë mirupafshim.